çdo kujtim me ty gjysh ishte një thesar i paçmuar. Fjalët e tua të mençura mbjellën thellë farën e së ardhmes sime, duke më ndriçuar çdo hap. Më kujtohet qartë kur më mësoje se durimi ishte çelësi për çdo art, për çdo zanat. Se cila gdhendje e drurit, se cila gur e vendosur me kujdes, kishte një histori për të treguar. Ti më tregove bukurinë e paprekur të malit, sekretet e fshehura të lumit dhe fuqinë e pafundme të tokës sonë. Natyra ishte libri yt i madh gjysh dhe unë mbeta nxënësi yt i përjetshëm. Në ndshatin ton të vjetër, ti ishe shtylla e patundur e familjes. Me çdo tregim tëndin, me çdo këshill, ti na lidhje së bashku, duke ndar urtësinë e brezave të shkuar. Vitet kaluan si ujë lumi, por lidhja jon mbeti e fortë, e pashkëputur. Edhe pse trupi yt lodhej dita ditës, shpirti yt ishte një flakë e ndritshme që ndriçonte dhe ngrohte rrugën time. E pastaj, një ditë, një heshtje e rëndë ra mbi gjithë fshatin. Bota ime ndaloi, gjithçka u mbit. Ti ike gjysh, por mora me vete një pjesë të madhe, të pazvendësueshme të shpirtit tim. Dhe tani, unë ndjej mungesën tënde në çdo rrugë që shkel, në çdo buzëqeshje që shoh. Por trashëgimia jote, ajo jeton fort, thellë brenda meje, më e fuqishme se kur më parë. Çdo mësim, çdo histori, tani është bërë pjesë thelbësore e imja, e identitetit tim. Unë do të vazhdoj të mbaj gjallë shpirtin tënd gjysh, për brezat që vinë. Ti je trashëgimia ime, dhe unë jam trashëgimia jote e gjallë.